materialeve, do të zhvendosim komunikim drejt për drejt nga Katari me Antan Metajn, është bashkëpunëtori jon në Katar, korespondent i Report Televizion, kemi dashur ta cilësojmë. Antan, mirëdita, të përshëndes, e digja ty është shumë vap, po ndodhesh në një ambient fantastik, edhe për të tilla pamje kemi nevojë. Më thuaj. Ta fillojmë ndryshe. A, po, shumë bukur. Ta fillojmë kështu, është më, besoj se kam më tepër vlerë për. Patjetër, patjetër, besoj po bësh gati që tani pra të ndeshjen Serbi-Zvicër. Normal, normal, normal. Në çfarë zone je aty? Në Doha, si është, në një fan zonë apo është në një ambient në një shëtitore që tifozët rinë më së shumti, ka dyqane, çfarë më të thuash? Kjo është zona tradicionale ku është Katari, ka qenë Katari i vjetër siç ka qenë. Është një pakicë e cila është mbajtur në këtë lloj mënyre për të treguar traditën e Katarit, edhe për të dhënë kushdo që e viziton apandej të ketë diçka, të ketë një vështrim se si ka qenë Katari më përpara. Domethënë gjithçka është zona historike, po. Një zonë historike. Aty tani tifoz nga të katër anët e botës, apo vetëm ata që kanë ngelur ende mbotror? Në Gjerman e ke parë për shembull, apo kanë ikur? Jo, u thamë brëm o Petersen, o Petersen gjermanisht. Që do të thosë, në smarë vesh gjermanisht. Miru pashë. Që aji profesori duhet mos më bëj shumë drama tani se desa i ku Gjermania, imagino për Katarin pas e qëra mundot dhe. Për kuptoj. Realisht, si u përjetua dje nga tifozit Gjermana, po dhe nga gjithë largimi Gjermanisht, se gjithmonë është një nga pretendentet, është edhe kampione botës 4 herë. Jashtë pase me keqardje, diçka që nuk e beson të askush, po në fundit, kjo është futbolli, ishte një surpriz për Japonin, qëpar Japonia bëri, të më të njështë diçka super, super wow, edhe ndihish, pasi të gjithë të cilësonin Gjermanin si një pretendente, gjithashtu, ishte të gjithë, pare shikimet ishte Gjermani, Brazil, Argentine dhe Portugali, të dhëshë mund të kenë do një përqindje shumë të lartë të shkojnë në gjusë finalet, janë përbali për shtyre. Pasi Gjermania shkoj, besoj që do ndryshoj gjithë shka. Kutoj, unë shoha ty shtë tifozit janë të interesuar edhe për këtë pjesën historike apo pjesën e Katarit, le të themi të vjetër. Besoj edhe duke bërë pazare edhe gjitha këto. Më të lumtur mund t'jenë nuk e di së fundmi për shumë nëse aty ka të japonezët, brazilianët, etjerë. Qfarë mund më thuash e po ka tifoz nga 4 anët e botës? Të kërkoj falje për ndryhyrje, në qëse ishte ndryhyrje, pasi kemi shumicën që janë kanë ardhur përballë dhe se s'para nuk parashikon flamur shqiptar që janë duke ndaluar, duke bërë foto, edhe duke u thënë që jam në transmetim live. Po shumë mirë, shumë mirë. Në pasë nuk të t'gjova. Jo, aty ka tifoz nga të 4 anët e botës apo të atyre skuadrave që kanë mbetur. Me të që unë shoh, janë të interesuar dhe për të parë pjesën e Katarit vjetër apo edhe për të bërë blerje, suvenire dhe çfarë tjetër mund të ketë aty që t'i kenë edhe si kujtim. Suvenir, ka shumë gjëra. Kjo është vendi më i parë që mund të gjesh për çdo lloj suveniri, brezë edhe në historinë që ka pasur Katarin përpara. Pastaj ka kafene, ka restorante, ka çdo gjë. Është vendi më i frekuentuar i momentit, pasi tregon për gjithë historinë e Katarit. Po, të kuptoj, Antan. Atë flamurin shqiptar, nuk e di nëse e sigurove do të një bilet apo jo, ti apo dhe personat tjerë. Do të zhvendosësh mbrëmjën e sotme në stadium në Zvicër Serbi, më trego pak. Tani kemi dhe disa sërë që po kalojnë, kështu që prandaj unë po e valvis. Shumë mirë. Por që do duhet këtë diçka super surprizë. Inshallah do mundohem t'ja dalim, jo t'a shojmë vetëm në pankim, po t'a shikojmë edhe brënda në fush. Me kismet. Të guptoj, ka luan serbët pando pak në shtrëmër apo jo, nuk ka lidhe. Dhe të shofin sa duan shtrëmër të shofin, ata shtrëmdojnë fytyrë, ne e cëmë drejtë gjithë kozë. Jo, të kuptoj, gjithse si do më dhenë mbrëmjën e sotme në Zvicër Serbi, shpresojmë shumë që Zvicrat kaloj, mund të bëjë diçka tillë edhe me imbarazim. Edhe të pak të ndarim i kualifikim shqiptarët e Zvicrës edhe në përmjet futbolit. Do t'jesh në stadium apo nuk gjithet do të bilet? Se më the për surprizën, do t'jesh në stadium, e? Pa tjetër, pa tjetër. Veç i thoni profesorit që tani do bëjmë tifo për Zvicrën nga sot e tyte. Sa jeni, sa shqiptarë do t'jeni dhe besoj flamurin në marsh edhe me vete? Ndo shta mund t'kesh e një më të madha, po?
Normal, normal. Janë disa shqiptarë, por është shumë vështirë për gjetur bileta. Jashtë masë shumë, shumë, shumë vështirë për gjetur bileta. E kuptoj. Por flamuri shqiptar nuk do të mungojë sot në stadium në Serbisë-Zvicër, që është një ndeshje shumë e rëndësishme. Tani çfarë pret Antan, sepse sot mbyllet faza e grupeve, diçka të fundit kam, mbyllet faza e grupeve, që do të thotë mbyllen 48 ndeshje dhe nga nesër nisin ato edhe më të rëndësishmet me eliminim direkt. Çfarë pret këto ditë të ketë në Katar? Janë ndeshjet edhe më të rëndësishme, ato janë me eliminim brenda o jashtë. Da, dhe jo që pritë është një grup të jashtë pasë i matë duke ardhur, besoj që janë duke kryuar disa evente super, super. E para është që angthi të çdo kush në skuadrat, pasi gabimi me i vogël mund të kushtoj eliminimin. Është eliminim, po. Që besoj që çdo kush do jetë super, super i fokusuar, i motivuar, edhe supporti do jetë super, super wow. Besoj në gjitha këto janë. Të kuptoj, deri më tani, organizimi duke sigur ka qenë perfekt. Edhe me ato diskutimet e fillimit, drejtat e njeriut e tjerë e tjerë, alkoli, më shumë janë të fokusuar tek ndeshja dhe çdo gjë ka qenë fantastike. Vërtet këtë mendim kanë të gjitha tifozërit që kanë mbritur aty? Po. Të gjithë. Mund ta shohësh flet vetë ajo. Jo, patjetër. Do të thashë që flasim do. Që është gabim të gjykojmë diçka që në fillim pa shumë pa e parë se si do të vazhdojë apo diçka e tillë. Mund të shohësh çdo gjë si ka shkuar. Çdo transmetim negativ që u bën në fundit e vërtet ato dali. Mund të bësh një broadcast negativ outside, kurse brenda në vend është diçka super super wow. Atë është era e parë që ishte tifozët do vjet njëri me tjetrin, që janë jashtë masë në mënyrë harmonike edhe jashtë masë të respektueshme njëri tjetrin. E kuptoj, e qartë. Miranda, unë të falenderoj për këtë komunikim sot. Pamjet janë fantastike, atmosfera aty është po ashtu edhe shpresojmë qërën si ka një fitore apo i barazim, por me kualifikimin e Zvicrës në mbrëmjen e sotme. Fitore, s'ka barazim. Fitore. Fitore, vetëm fitore, oke. Okay. Faleminderit, përshëndesim shumë, Antan. Përshëndesim edhe shijoje çdo moment. Përshëndetje edhe nga Tirana, ishim me Antan Medaj, me të vërtet fantastik.